e para zëvendës ministre me aftësi të kufizuara në Shqipëri. E njohur për forcën dhe guximin, mbrojtjen e të drejtave të kësaj shtrese të diskriminuar dhe që jeton midis varfërisë dhe stigmës. A është gati shoqëria shqiptare të garantojë të drejtat që u takojnë me ligj? Në tënajt ilvatare, Bardhyl Kakospiri, zëvendës ministre e mirëqenjes sociale dhe rinis, rrëfen betejat e së shkuarës dhe sfidat e së ardhmes drejt për së drejti në orën 21.